do të ndalemi në atë çfarë ndodhi mbrëm duke tronditur kryeqytetin, një atentat mafioz ndodhi mbrëmin e djeshme në zonën e Don Boskos në Tiranë, ku përpasoi ka mbetur e vdekur një person, 60 vjeçaria Mimoza Peja, po ashtu janë plagosur 6 persona, mes tyre edhe një emitur 10 vjeç jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 21 në lokalin e Fation Muratit në rrugën Anastas Shundi, pranë xhamis Brakës. Atentati mafioz mund të ketë ardhur si pasojë së shkuarës kriminale të 32 vjeçarit. Fation Murati, sipas burimeve, ishte në arrest shtëpie, por pas ngjarjes ai është nuk është gjetur në banesë. Hetimet për ngjarjen e rënd vijojnë ndërkohë janë ngritur pika kontrolli në Durrës, Elbasan, Lezhë dhe Dibër. Një mjet tip X5 i djegur është gjetur në afërsi të Bubqit në Fushkruj me dy kalashnikov në brendësi të saj. Dy shohet se mjeti mund të përkas autorëve të atentatit mafioz që tronditi mbrëmjen e djeshme kryeqytetin. Mirë për më shumë rreth asaj çfarë ndodhi mbrëm, hetimeve të drejtanishme dhe dyshimeve të policisë, por edhe vendin e ngjarjes për të ditur më shumë se ku ka ndodhur, çfarë zonë është, sa e populluar është ajo zonë që u trondit mbrëmjen e djeshme, por edhe për gjendjen shëndetësore të plagosurve, do të kemë në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren tan Eni Ferhati, i cili ndodhet pranë drejtorisë së policisë Sara Demushi që ndodhet në Don Bosco, pikërisht në vendin ku ndodhi atentati, dhe Hortensa Budlla e cila ndodhet pranë spitalit të traumës ku po marrin shërbim mjekësor të plagosurit e mbrëmshëm. Eni, Sara, Hortensa, mirëmëngjes. Eni, po e nis me ty fillimisht për të na sjell edhe një informacion për të gjithë ata që ndoshta nuk e kanë ndjekur gjatë mbrëmjes së djeshme, çfarë ndodhi mbrëm, si ishte dinamika e ngjarjes, cilat janë dyshimet e drejtanishme të policisë. Mirëmëngjes, Esmeralda. Dyshimet paraprake të policisë kanë të bëjnë që ngjarja kriminale ka ardhur për motive të hakmarrjes me background kriminal, ndërkohë që shënjestër e atentatit mendohet të këtë qenë Seid Murati, i cili është gjaxhaji i Fation Muratit, 32 vjeçarit, i cili në fakt duhet të ishte në masën e sigurisë arrest shtëpie, por nga kontrolli që është ushtruar nga forcat e policisë, ai nuk është gjetur në banesë. Në fakt Fation Murati u arrestua nga policia e kryeqytetit tetorin e vitit të kaluar, pasi ishte shpallur në kërkim lidhur me dy baza armatimesh që ishin zbuluar në Tiranë. Fation Murati ka qëndruar vetëm pak muaj në qelitë e paraburgimit, pasi ka qenë gjykata e apelit apo sot gjykata e jurisdiksionit të përgjithshëm ajo që ka zbutur masën e sigurisë nga arrest me burg në arrest shtëpie. Megjithatë, burime nga grupi i hetimor na kanë konfirmuar faktin që Fation Murati ka dyshimet e të larguar jashtë territorit shqiptar. Nuk dihet nëse ai ka patur apo jo si mas tjetër për andaluese arratisen e tij, njoftimin në kufi, një procedurë që duhet ndiqet nga policia në të tilla raste, ndërkohë që Fation Murati njihet edhe si mik dhe i afërt i një personazhi tjetër të njohur për organet lizbatuese, shtetasit Endrit Dokle. Megjithatë, nisur nga hetimet që kanë kryer oficerët e krimeve të sektorit kundër krimeve ndaj jetës në policinë e kryeqytetit, ka dyshime që kanë qenë 2 ose 3 autorë, të cilët kanë shfrytzuar një moment qetësie në rrugicat pranë rrugës Anastas Shundi, duke qelluar nga jashtë. Në fakt nuk dihet nëse autorët kanë patur apo jo informacion se kush gjendej brenda në lokal, pasi humbi jetën banakerja e pafajshme Mimoza Paja, ndërkohë që u plagosën dhe disa persona të tjerë, të cilët nuk kishin lidhje me Fation Muratin, por ishin thjesht vetëm klient, ndërkohë që fatmirësisht u plagos vetëm gaciflat e xhamit dhe një vajzë e mbytur 10 vjeçare. Ndërkohë, lidhur me automjetin i cili është gjetur afër Bubqit, sipas burimeve policore ku janë dalluar edhe dy armë zjarri Kalashnikov, është duke u kshyr në fakt në këto momente automjeti. Megjithatë, fakti që ai është konstatuar kaq vonë nga policia është një dhënë e cila duhet të merret me rezerva. Nga ana tjetër nuk dihet nëse automjeti ku është gjetur në zonën e Bubqit përkon me të dhënat që ka siguruar policia nga 10 kamera sigurie, të cilat janë sekuestruar pas ngjarjes për të parë itinerarin se si kanë lëvizur autorit para, gjatë, por dhe pas
ngjarje së rëndë, e cila për hir të vërtetës, sipas mendimit tim është në kufi të një akti terrorist, për sa kohë që shëlluar me breshëri automatiku në një mjedis publik, pa patur një shënjese konkrete, megjithëse lidhja e shkurtër në këtë rast bëhet me xhaxhajin e pronarit të lokalit, Fatjon Murati, Seid Murati, i cili është i plagosur dhe ndodhet jashtë rrezikut në spitalin e traumës. Nga ana tjetër, Fatjon Murati është objekt i një hetimi pasuror të nisur nga prokuroria e kryeqytetit, fill pas arrestimit të tij në tetor të vitit të kaluar në bulevardin Migjeni me një automjet të blinduar në shoqërinë e Endrit Dokles, dhe në fakt mendohet që edhe lokali ku ka ndodhur ngjarja të jetë një nga 7 pronat që është sekuestruar Fatjon Muratit dhe familjarëve të tij, pasi Fatjon Murati ka qenë skeduar dhe nga drejtësia italiane atje ku ka patur vendime penale të formës së prerë për dënimin sa i takon trafikut të drogës, por edhe armbajtjes pa leje. Po, ka ndonjë dyshim se kush mund kenë qenë atentatorët, pasi më herët sikur u hodhën ide se Murati mund të ketë qenë i përfshirë edhe në vrasjen e Brillant Martinaj. Patjetër që informacionet në rrugë operative apo databazat e policisë bëjnë lidhje se kush mund të jenë kundërshtarët e Fatjon Muratit apo personat e tjerë të cilët familjarët e tij mund të kenë patur konflikte, megjithatë është ende herët për të dalë në një konkluzion dhe për të vënë gishtin se kush mund të jenë autorët e dyshuar, megjithse dihet që Fatjon Murati ka qenë një person i cili është pyetur dhe me sa duket ka qenë dhe i dyshuar lidhur me masakrën e Fushkrujës, por patjetër që fakti që ai mund të jetë i dyshuar nuk do të thotë automatikisht që persona të cilët mund të jenë ndërvën ndaj tij apo familjarëve të tij të jenë persona të lidhur me masakrën e Fushkrujës. Kjo është një çështje që do zbardhet nga hetimi për të shkuar deri tek ngritja e dyshimeve të arsyeshme mbi persona të caktuar. Fillimisht duhet të zbulohen autorët dhe më pas të ndiqet edhe e gjithë kronologjia e ngjarjes për të shkuar deri tek porositësit apo ndoshta persona të cilët mund të kenë qelluar, mund të jenë persona direkt në konflikt me Fatjon Muratin apo familjarët të tij. Mirë, eni ti ke qenë në vend ngjarje më një herë mbrëmjen e dieshme pasi ndodhi ky atentat. Zona është mbuluar me kamera, me ndriçim, pra që policia mund të ketë një provë ndoshta apo një mënyrë për të identifikuar se kush ishin autorët dhe si u krye ngjarja. Rrugicat në rrugën Anastas Shundi, por dhe rrugicat e tjera pranë xhamisë së zonës janë të ndriçuara pjesërisht, do të thoja, me një ndriçim të dobët. Megjithatë, policia ka administruar 10 kamera sigurie, kryesisht të bizneseve, por edhe banesave private, sepse është një zonë e cila dominohet nga ndërtesa private, një ose dy katëshe, ndryshe nga lokali në fakt ku ndodhi ngjarja, i cili është pjesë e një godine 6 apo 7 kate në katin e parë. Kështu që policia, sipas informacioneve që unë kam siguruar, ka arritur që të mbledh disa pamje të kamerave të sigurisë, të cilat i kanë dhënë një ide më të qartë mënyrën se si kanë vepruar autorët, ndërkohë që po verifikohet nëse pikërisht nga këto kamera përkon edhe automjeti i gjetur në zonën e Bubçit, i cili do të nënshtrohet një ekspertize për të parë lidhur edhe armët, gjojat që janë gjetur në vendngjarje në rast se përputhen me armët që janë gjetur në këtë automjet, por kjo i takon një ekspertize balistike që do t'i kryhet këtyre armëve. E kuptoj. Mirë, Eni, unë të falenderoj për tani, do të kemi lidhje të tjera së bashku nëse do të ketë informacione të tjera rreth kësaj ngjarje, ndërkohë në këtë moment do të shkojmë pak në vendin e ngjarjes për të parë sot më qartë se ku ka ndodhur kjo ngjarje e rëndë kriminale në një zonë të banuar, në një lokal me klient. Fatmirësisht viktimë është vetëm një, pasi më mënyrën se si kanë rrjedhur ngjarjet mund të kishim edhe më shumë, edhe nga numri i të plagosurve tregohet se ngjarja mund të kishte qenë edhe më e rëndë. Sara Demushi ndodhet aty për të na treguar më shumë rreth asaj çfarë ka ndodhur mbrëm lokalit ku është qelluar, nga vendi ku është qelluar dhe si është zona, sa e banuar është ajo, sa densi popullsie ka. Sara, të përshëndetje Smeralda. Atëherë na tregu pak edhe me pamje filmike që të gjithë të krijojmë një ide më të qartë se ku ka ndodhur ngjarja e mbrëmshme edhe dinamikën e saj, si ka ndodhur ajo.
Një ngjarje tragjike është regjistruar mbrëmjen e shkuar rreth orës 21:05 minuta në rrugën Anastas Shundi, ku në drejtim të një lokali është qelluar me breshëri Kalashnikovi. Ndërkohë në këtë momente do doja që të ofroja edhe pamje të drejtë për drejta nga lokali në cilin u krye mbrëmjen e shkuar edhe atentati ku përpasoi mbeti e vdekur shtetasja Mimoza Paja, e cila bëhet me dije se ka qenë banjakere dhe kamariere e këtij lokali. Paja punonte prej disa kohësh në këtë lokal, ndërsa nga ana tjetër sa i përket në momentin që ka ndodhur kjo ngjarje në ambientet e lokalit ka pasur edhe persona të tjerë ku bëhet me dije se kanë mbetur të plagosur edhe 6 shtetas të tjerë ku mes tyre ka qenë edhe një 10 vjeçare e cila është edhe mbesa e të ndjerës Paja. Ndërkohë nga ana tjetër vijon të jetë grupi hetimor në vendin e ngjarjes për të bërë sërish kthyerjen e vendit të ngjarjes që ka ndodhur mbrëmjen e shkuar. Ende mbetet e paqartë lëvizja e personave pasi dyshohet se kanë qenë 2 atentatorë të cilët kanë shkaktuar edhe këtë ngjarje të rëndë mbrëmjen e shkuar. Ndërkohë nga ana tjetër, shërbimet e policisë po vijojnë kontrollet në të gjithë territorin ku dyshohen se mund të kenë lëvizur apo se ku mund të fshihen autoret. Mbetet e paqartë nëse kanë lëvizur me automjet në zonë apo me motor, kjo është ende e paqartë, por përmes kamerave të sigurisë të cilat janë sekuestruar nga policia do të bëhet e mundur edhe zbardhja e kësaj ngjarje e cila ka ndodhur mbrëmjen e shkuar rreth orës 21:05 minuta. Ndërkohë nga ana tjetër, pak minuta më parë bëhet me dije se një automjet është gjetur i djegur në zonën e Bubçit, ku ndërkohë nga ana tjetër dyshohet se kjo makinë i përket autorëve të masakrës së Don Boskos. Armët dhe makina po kthyren nga policia shkencore. Ndërkohë ajo çfarë doja të theksoja është se ndër personat të cilët kanë mbetur të plagosur është pikërisht edhe Xhaxhaj i Fation Muratit, pasi kujtojmë se ky lokal është në pronësi të Fation Muratit, por nga ana tjetër kujtojmë se lokali është nën sekuestro pasi në tetor të vitit të shkuar Fation Murati u arrestua dhe pas arrestimit të tij prokuroria e Tiranës ka sekuestruar 7 pasuri. Ndërkohë nga ana tjetër gjykata i ka dhënë një mas më të lehtë sigurie ku pikërisht bëhet me dije se Fation Murataj duhet të ishte në arrest shtëpie, por pas kontrolleve që ka bërë mbrëmjen e shkuar policia në banesën e tij, ai nuk është gjendur dhe dyshohet se është larguar pak ditë më parë nga Shqipëria. Ndërkohë nga ana tjetër pak më parë ne kemi lidhur me këtë Sara, po? Dëgjon? Po. Pra Fation Murataj duhet ishte në arrest shtëpie. Shtëpia duhet mbikëqyrë nga policia, por ai nuk gjendet në banesë dhe mendohet se është larguar, apo jo? Po, Esmeralda, dyshohet se Murata i është larguar pak ditë më parë nga Shqipëria, ndërkohë theksoi edhe një herë në pikërisht në tetor të vitit të shkuar, është arrestuar për posidim të municioneve luftarake, por ndërkohë nga ana tjetër dyshohet se ka qenë edhe një ndër persona që është kërkuar nga prokuroria e Kurbinit për të marrë në pyetje lidhur me masakrën me 3 të vrarë në Fushkruj, ku në fakt nga ana tjetër ku mbetën të vrarë 3 persona për shkak të dyshimeve se ka qenë një nga organizatorët e atentatit. Por një gjë e tillë nuk është pranuar nga vetë Murata. Më pas ka qenë gjykata e apelit e cila ka dhënë masën e sigurisë arrest me arrest shtëpie, por ndërkohë nga ana tjetër, po. Sara, do të pyesja, ka ndonjë numër sa është numri i plumbave që është goditur lokali, ka ndonjë të dhënë nga policia, është goditur me një apo më shumë armë, cilat janë informacionet? Ende nuk bëhet me dije në fakt se sa është numri i plumbave në cilën është qelluar në drejtim të këtij lokalit, por ajo çfarë bëhet me dije deri në këtë moment është se policia ka gjetur në automjetin i cili është djegur 2 Kalashnikov, dyshohet se bëhet me dije se kanë qenë 2 atentatorë të cilët kanë kryer edhe këtë atentat mbrëmjen e shkuar në lokalin në zonën e Don Boskos. Vlen të theksohet se personat të cilat ishin në lokal janë banorë të zonës, pra klientë të cilët e frekuentojnë rregullisht këtë lokal dhe ndërkohë nga ana tjetër sa i përket kësaj ngjarje ende nuk dihet se si ka qenë edhe itinerari lëvizja e atentatorëve të kësaj ngjarje të shënuar mbrëmjen e shkuar në kryeqytet. E kuptoj. Nëse mundet me ndihmën e operatorit për të parë pak zonën
Pa tjetër përmes pamjeve të drejtë për drejta, do të ofrojmë gjithashtu edhe zonën në cilën ka ndodhur mbrëmjen e shkuar. Mjaft qartë të duken edhe nga gjamat e lokalit, pikërisht edhe plumbat të cilët janë pikërisht në drejtim të personave të cilët të ndodheshin në ambientet e lokalit. Është kjo zona ku ka ndodhur ngjarja tragjike mbrëmjen e shkuar, ku mbetën të plagosur 6 persona, ndërkohë nga ana tjetër pikërisht banakeria dhe kamarierja e këtij lokali mbeti viktim e këtij atentati, i cili në fakt duket se shënjestër ka qenë gjagjaj i Fationit, por ende mbetet e paqartë e gjithë kjo ngjarje që ka ndodhur, pasi ende nuk dihet identiteti i personave, po ashtu nga ana tjetër edhe vet Fationi, i cili duhet të ishte në arrest shtëpie, nuk dihet se ku ndodhet. E kuptoj, si ka qenë lëvizja e qytetarëve, Sara, pra e shkosa ke aty, ka pasur qytetarë që lëvizin, nuk e dinë se ke mundur të komunikosh me ta, sa të friksuar, ndjen nga jo çfarë ka ndodhur, mbrëmjen e djeshme, aq më tepër kur lokali ka pasur edhe qytetarë të tjerë që konsumojnë kafe, siç ndodh në gjithë Tiranën. Në fakt në zonë duket se kjo ngjarje ka sjellur panik, pasi ju mund ta shikoni se pikërisht lokali ndodhet në katin e parë të një pallati, ku ndërkohë nga ana tjetër për qytetarët të cilët kemi arritur të kemi komunikim, ka qenë e pamundur të marrim edhe një prononcim lidhur me këtë ngjarje. Vetmja gjë që mund thuhet është se ka sjell panik, pavarësisht se kjo është një zonë më në qendër të kryeqytetit dhe padyshim një atentat i tillë ka sjell edhe pasiguri, ndërkohë nga ana tjetër e theksova dhe më herët edhe pikërisht persona të cilët ndodhen shin brenda në lokal kanë qenë edhe klientë të rregullt të këtij lokali. Ndërkohë nga ana tjetër vlen të theksohet se edhe djali i të ndjerës ka përmes një postimi në rrjetet sociale shkruan mallkuar qofshin ato plumat që i zbrazën në trupin tënd, qofsh e gjenetit mam. Ndërkohë nga ana tjetër vlen të theksohet se 10 vjeçaria e cila ka marrë lëndime të leta në dorë për shkak të ciflave të gjamit, po ashtu edhe të tjerë të plagosur ndodhen jashtë rrezikut për jetën, emitura ka qenë mbesa e pajës. E kuptoj. Mirë, Sara, të falenderoj për këtë informacion që sodhe nga vendi i ngjarjes. Do të vazhdojmë të ndjekim këtë situatë për të mësuar më shumë, ndoshta me reagimet të mëvonshme që mund të ketë edhe policia e shtetit për këtë ngjarje, e cila është tetë rënd për shkak se atentatorët mund të kishin shkaktuar një masakër të vërtetë në një lokal, në një orë ku qytetarët konsumojnë edhe kafe në darkë. Ndërkohë shohim se si është gjendja e plagosurve, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Hortensa Budlla, e cila ndodhet në spitalin e traumës. Ori, përshëndetje, atëherë si është situata, gjendja e të plagosurve të mbrëmjes së djeshme? Përshëndetje Esmeralda, në fakt fatmirësisht nga atentati i ditës së djeshme, të gjithë të plagosurit, të 6 plagosurit janë jashtë rrezikut për jetën. Aktualisht në spitalin e traumës po marrin shërbim vetëm dy shtetasit Shehat Murati, i cili Shehat Murati dhe Emanuel Sala, të cilët janë është dashur ndërhyrja kirurgjikale për shkak të plumbave që kanë marrë, por njëri prej tyre po bëhet gati për të lënë spitalin dhe do të jetë vetëm Shehat Murati ai që do të vijojë të qëndrojë në kujdesin intensiv për shkak se parametrat e tij janë stabil. Ndërkohë duhet thënë që dhe Reja Paja është vajza e mitura 10 vjeçare, Mbesa e Mimoza Paja është mbetur viktimë, e cila fatmirësisht nuk është prekur nga plumbat, por disa cifla xhami janë prekur në këmbën e saj duke shkaktuar dhe dëmtime, por siç e thash, të gjithë këta të tjerë, të plagosurit e tjerë janë jashtë rrezikut për jetën dhe kanë lënë spitalin që ditën e djeshme. Sa i takon në gjendjes së tyre, nga burimet që ne kemi pranë spitalit të traumës, të gjithë të plagosur nga pasur plumbat kanë prekur ekstremitetet e trupit, që do të thotë jo organet jetësore, plumbat kanë prekur këmbë, kofsh, krah dhe brin, duke i shpëtuar jetën, duke qenë dhe këta jashtë rrezikut për jetën. Deri në këtë momente nuk kemi një njoftim zyrtar nga spitali i traumës, por siç thash, burime pranë këtij spitali na bën me dije se Emanuel Sala po bëhet gati për të dalë dhe do të mbetet dhe në spital do të vijë të qëndroj Shehat Murati, i cili ka kryer një ndërhyrje kirurgjikale mbrëmjen e djeshme dhe për shkak se gjendja e tij është me parametra stabil, do duhet të qëndrojë në kujdesin intensiv edhe për pak kohë. E kuptoj.
Mirë, Orit, falenderoj atëherë për këto informacione dhe nga Spitali i Traumës ishin këto informacionet e fundit për ngjarjen e mbrëmshme ku një atentat ndodhi në një lokal të kryeqytetit ku fatkeqësisht një grua humbi jetën dhe u plagosën 6 të tjerë.